38 martirët e kishës katolike, viktima të diktaturës komuniste, u lumturuan këtë të shtunë në një mesh madhështore në katedralen Shën Shtjefni në Shkodër. Mesha solemne u ndoq nga mbi 10.000 pelegrin brenda dhe jashtë kishës, ndërsa ka qenë eminenca e tij, i dërguari i Papa Franciskut, kardinali Angelo Amato, që e ka kremtuar atë. Në përbërje të delegacionit të Vatikanit ishin edhe 5 kardinal të tjerë, por në ceremoni morën pjesë gjithashtu një sër klerikësh të lartë të ardhur nga vende të ndryshme të botës për të nderuar figurën e 38 martirëve shqiptar. Të pranishëm ishin dhe autoritetet të larta shtetërore shqiptare, presidenti Nishani, kreu i kuvendit Ilir Meta, ministra, kreu i opozitës Lulzim Basha dhe shumë deputet si dhe zyrtar të lartë nga Kosova. I dërguari i papës kardinal Angelo Amato tha se dita e lumturimit është një ditë feste për Shqipërinë dhe shqiptarët që vjen pas shenjtërimit të Nën Terezës. È un giorno di festa oggi. Është një ditë feste për shqiptarët e pranishëm jo vetëm këtu në Shkodër, por edhe në shumë qytete të tjera të Shqipërisë dhe jashtë saj. Vetëm 2 muaj pas shenjtërimit të Nën Terezës së Kalkutës, bie madhe tokësuaj dhe grua heroike, pas qyre zemrës së mëshirshme të hyjit dhe afër zemrës së brengosur të çdo qenie njerëzore nevojtare për ndihmë e ngushëllim. Lumnimi i 38 martirëve shqiptar u kujton të gjithëve se në tokë e mira pengohet vazhdimisht prej së keqes. Megjithatë nuk janë prindëksit, por martirët protagonistë të vërtet të historisë dhe njerëzimit. Krye i peshkvi im Zot Angelo Masafra tha se lumturimi i 38 martirëve mes viteve 1945-1974 pason për ndjekjen e dhunshme dhe të zgjatur të kryer nga regjimi komunist ndaj kombit fisnik shqiptar. Martirizimi i tyre u krye mes viteve 1945-1974 në kontekstin e përndjekjes së dhimbshme dhe të zgjatur të kryer në këtë kombe fisnik nga armiqët e kishës katolike në urrëties të fesë. Ati shenjt, Papa Francesco ka autorizuar shpalljen e dekretit lidhur me martirizimin e 38 shëbëtoreve të hyjt, duke ja hapur rrugën lumënimit të sotme. Dekreti për lumturimin e 38 martirëve të kishës katolike shqiptare u firmos në muajin prill nga Papa Francesco, një veprim që i vendos ata për krah figurave më të shquara të katolicizmit botëror. Lumturimi të 38 martirëve të fesë katolike i parapriu miratimi nga parlamenti shqiptar i një rezolute që dënonte krimet e komunizmit ndaj klerit.